16 prilli 1943 kujtohet si dita kur u doq kolonja nga fashistët gjatë luftës antifashiste nacional shlirimtare. Pushtuesit u përpoqën të digjnin shpirtin kolonjar që kërkonte liri, por nuk ja dolën, pasi mbi 15 partizanë u radhitën me armë në krah me ushtrin nacional shlirimtare dhe tre prej tyre, Vasil Bozo, Petri Bozo e Nako Bozo, ranë dëshmor. Sot u organizua ceremonia përkujtimore në të cilën mori pjesë pushteti lokal, veteran dhe pasardhës të Lançit Bashkia Lushnjë dhe banor të kolonjës. Të nderuar pjesëmarrës, ju përshëndes në emër të Komitetit të Veteranëve dhe Pasardhësve të Lançit Bashkia Lushnjë për organizimin e kësaj ceremonie për të kujtuar 81 vjetorin e djegjes së kolonjës. Më 16 prill 1943 nga fashistët italian dhe forcat balliste të Isatoskës. Ky ishte një sulm i egër e mizon ndaj forcave partizane të Mizoqes dhe banorëve të kolonjës. Luftime dhe aksionet e zhvilluar nga qeta e parë partizane që u krijua më 26 dhjetor 42 në këtë fshat, kundër ushtrisë fashiste e dislokuar në Libofsh, si dhe bandës e Isatoskës në zonën e Roskovecit. Alarmuan forcat pushtuese, sidomos komandën e korporatës së 4 në qendër në Fier. Kështu që më 16 prill 1943, në mëngjes pararoja ushtrisë italiane të ndihmuar dhe nga ballistët e Isatoskës sulmojnë kolonjën. Kryetari i njësisë administrative Kolonjë, Arber Abdurrahmani, përshëndeti në emër të bashkisë. Si çdo vit në traditën që kemi krijuar bashkë me veteranët në përkujtimin e ditës kur Kolonja përjetoi një fatkeqësi, pasi forcat e erta, si të thosh, organizuan një dhunim barbar dhe arritën deri në vrasjen e atyre që sot janë dëshmorët e Kolonjës dhe të Lushnjës, le ta thellë. Pas 81 vitesh, ju falenderojmë veteran dhe pasardhës veteranës që me punën tuaj, me palodhshmërinë tuaj, me dëshirën tuaj, vazhdoni të kujtoni dhe të mbani gjallë atë që nisi shumë vite më parë.